Gjatë fundit të muajt prill të vitit 2018, me vendim të këshillit kombëtar të territorit, është miratuar ndërtim një hidrocentrali në Gramsh, por fillimi ndërtimit kanë gjallur kundërshtime të forta, pasi vendodhja është një prej pikave më të vizituara të qytetit në kanionet e Holtës. Por, edhe pse ishte vetë mazhoranca e cila veç një vit më pare nënshkroi marrëveshjen, pas rezistencës së banorëve dhe aktivistëve, ajo duket se është tërhequr duke thënë se projekti do të anulohet. Drejtuesi i departamentit të mjedisit në Partinë Demokratike, Jamar Bërmaltezi, në një intervistë për Tirana Today, thotë se kjo gjë nuk do të ndodhë, përsa kohë nuk ka një shkresë zyrtare, dhe se kompania është me të drejtë të vazhdojë punimet, se urdhëri në fuqi është marrëveshja e bërë afro një vit më parë. Ky hidrocentral e ka bërë tashmë murin mu tek kanioni, pra një ndikim e ka realizuar tashmë. Me realizimin e këtajt veprës marrës, gjithashtu 100 metrë më tutje, mund të krijojë pellgje dhe bënd të pa aksesushëm kanionin nga turistët që e bënë me këmbët aty. Ne kemi një dokument me firme me vullë të kryeministrit, pra kjo është një leje. Kjo është edhe nga Damian Gjiknuri dhe nga drejtoresha e agjencisë planifikimit. Pra tani që ne flasim, firma është në drejtën e saj të vazhdojë punën. Për fat keq, shumë nga ato ministra janë thjesht kukulla të kryeministrit dhe as i pyet, as i gjë firmosin si dele. Sa është dhënë leje që në fillim nga qeveria? Po pikërisht kjo është, këtu është një qeverisje që njëri bjegoshës jetë i patkohit dhe po të dolën, po të protestojnë njerëzit, atëherë reflektojnë. Po nuk protestuan njerëzit, to vazhdojnë në çmendurinë e tyre. Kaq e lehtë është të ndërhysh në këto zona të mbrojtura, saqë njerëzit e marrin vesh vetëm kur fillohen edhe hidhet betoni? Kjo është një paradoks tjetër, paradoks i vendit ku ne banojmë. Normalisht në çdo ligj ta detyron në mënyrë taksative që çdo kërkesë për leje të jetë publike, pra të jetë transparente. Me idenë shndrimit të ujit në ar, projektet për hece janë kthyer në një kërcënim serioz për shumë zona të mbrojtura në vend. Edhe pse me ligj është ndaluar ndërtimi në këto vende, përsëri qeveritë kanë miratuar projekte, të cilat jo pak herë kanë parë dyert të gjykatave, kur ndër më të njohurat për bujën mediatike janë hidrocentralet e planifikuara në Valbon. Epidemia në fakt e hidrocentraleve e ka prekur Shqipërinë që prej vitesh, domethënë ka qenë edhe në kohën e Partisë Demokratike kur ishte në qeveri. Çfarë ndryshon nga në kanionin e Holtës nga Valbona? Nuk di të them qartë se çfarë ndryshon. Një nga gjërat e qarta që ndryshonte ishte që këtu ishte prekur zona e mbrojtur. Tek Valbonës nuk e di a është prekur brenda zona e mbrojtur. Kam kërkuar dokumenta, me sa duket janë disa hece që janë dhënë. Sipas asaj që un kam thënë, më kanë thënë, por nuk i kam parë, janë renovime të heceve ekzistuese, por kanë dëmtuar mjedisin sepse kanë tentuar të marrin maksimumin e tyre. Në rast se hecet në Valbon janë në kundërshtim me ligjin që ndërpresin të ato në Valbon. Mos flasim në rastin, ndalem në pyetjen pak më parë. Pse është dhënë leja që në fillim, dhe në kohën e Zotit Berisha, pse është dhënë leja e 12 hidrocentraleve të ndërtoheshin në zonë mbrojtur? Para nuk e di, janë 12, janë 2, janë 3, janë 4. Domethënë, po ti kem do t'i them, por nuk e di. Problem të jenë në rast se janë brenda zonës mbrojtur dhe janë të reja. Këto normalisht një qeveri e përgjegjshme duhet të reflektojë dhe duhet t'i ndalojë. Pik. Kaq. Pse është dhënë leja që në fillim? Për mua nuk është dhënë leje. Më kam ndjekur me shqetësim pamje që po punohet. Por nuk di, një gjë, a janë brenda zonës mbrojtur apo janë jashtë zonës mbrojtur? Gjithsesi ndikojnë në turizëm, edhe nëse marrin pjesën, nuk janë në zonë të mbrojtur. A kanë të drejta ata banorë që ngrihen edhe padyshim kanë të drejtë, pa ka institucione ky shtet apo jo? A kemi gjykata? Ky shtet a zbaton vendime gjykatash? Ju e keni qenë në Valbon? Kam qenë në Valbon. Si u duket situata? Nuk kam qenë vjet, kam qenë par vjet dhe par vjet nuk ishte problematike situata. Besoj se duhet të keni parë dhe ju pamjet ku pa dronat duke hedhur betonin. Pamja është një njëra. Turistët edhe thonë që është një nga perla dhe neve nuk do të vi më nëse këtu ndërtohet beton. Por ku është qeveria? Të flasim pak, ta marrim nga fillimi. Po merr nga fillimi. Më fal, merr po desh edhe nga 1991. Flasim kur nisi u lidhën kontratat. Kontratat, të gjithë kontratat që lidhen nuk janë kontratat të shkruara në beton. Të gjithë kontratat janë në letër. Dhe kontratat në rast se ti ke dy tip mund të hedhësh edhe marrëveshje ndërkombëtare mund të hedhësh në koshplerëve, jo kontrata me investitor. Se vetëm duhet të paguajmë si qytetar një vendim të gabuar të ndoshta të një qeverie më parshme apo të një qeverie aktuale. Atëherë, për këtë qeverinë aktuale ne detyrimisht po paguajmë dhe po paguajmë jo pak, po paguajmë çmendurisht shumë. Të qeverisjes më parshme qartazi, unë po ta them edhe një herë, nuk e asnjë vendim që ti të tregosh deri tani, të cilën
ka qenë vendimi gabuar dhe ti po paguan tani. Më gjej një dhe flasim. Deri tani skemi. Deri tani ke vetëm lloqet e Edi Ramës, po nuk ke. Po, po më tregoj një. Më tregoj një vendim. Është ide e zotit Moldeze, e firmosur nga zoti Gens Rushi dhe nga Eno Bozdo. Tani ti shoh kontratat se nuk i kam parë dhe të shoh vendodhjen. Po edhe leja mjedisore do ishte paraprake. Dhe bonusi dhe marrveshja me Gens Rulin apo Eno Bozën janë të gjitha paraprake. Vulën për fillimin e punimeve ta jep KKT-ja, Këshilli Kombëtar i Territorit. Të gjithë hecet në Valbon, për fat keq, janë dhënë në dijenin time, janë dhënë mbas 2013-s Këshilli Kombëtar i Territorit. Në rast se merrat e leja, ajo leje ka fuqi vetëm 3 deri 5 vjet. Çfarë do lloj gjëje që të ishte? Dhe në rast se do të ishin leje të Partisë Demokratike, të para 2013-s, ato do kishin skaduar. Sepse jemi 6 vjet tani. Të gjitha lejet do kishin skaduar. Kështu që këto janë kakofoni pikërisht për këtë punë. Në rast se qeveria don të bëj punën, le të bëj punën.